Në pranverën e vitit të ardhshëm pritet të mbyllen punimet për ndërtimin e autostradës Tiranë-Elbasan. Kjo u bë e ditur nga ministri i transportit Sokolov Dhashi, i cili theksoi se në tunel është kryer 50% e punimeve. Gjatë ceremonisë në nënshkrimit të kontratës për ndërtimin e dy segmenteve të autostradës me firmën Aktor dhe Kopri, Oldashi bëri të gjitur se pas 20 tetorëve të ardhshme do të nisin punimet në terren. Nënshkrimin e këtyre dy kontratave ne përfundimisht shënojmë fillimin e punimeve edhe në ato pjesë autostradës ku puna nuk ka filluar ende, pra në tërësinë e autostradës Tiranë-Elbasan. Unë jam shumë i kënaqur dhe më duhet të shpreh vlerësimin tim maksimal për ofertën që të dy kompanitë në joint venture bën për këtë rrugë. Ishte një ofertë shumë e ulët që siguroi një ulje të ndjeshme nga parashikimi fillestar i kostos autostradës. Ndërkohë, Ministria e Financave dhe Banka Islamike për Zhvillim nënshkruan në fillim të muajit prill të vitit 2011 marrëveshjen e kredis prej 222 presi 7 milion dollarësh për ndërtimin e autostradës Tiranë-Elbasan. Autostrada Tiranë-Elbasan, pjesë kryesore e Boshtit të Jugut, do të ketë një gjatësi prej 31 presje 17 km nga 55 km që është aktualisht, edhe do të shkurtojë ndjeshëm distancën mes dy qyteteve. Në total, gjithë rruga parashikohet të kushtojë 290 milion dollarë.